50 milion lek mall paketa cigare kontraband sekuestrohen nga policia në kryeqytet. Mbrëmvon, reparti Shqiponia dhe agentët e krimit ekonomik kanë sekuestruar në banesën e një shtetasi sasinë më të madhe të cigareve të pa dokumentuara. 12.000 paketa cigare pa pull fiskale të Ministrisë së Financave dhe 19.000 paketa të tjera me pull fiskale, por që dyshohet të jenë të falsifikuara, janë gjetur mbrëm dhe më pas sekuestruar në shtëpinë e kryeqytetasit Angel Hashimi. LM, Marlboro, Dan Hill, Asos, Monte Carlo, President, Karela, Cooper dhe Bond përbëjnë dhe listën e gjatë të llojeve të cigareve të sekuestruara. Policia pas sekuestrimit të cigareve dhe dorëzimit të tyre në magazinat e rezervave të shtetit ka prangosur dhe zotruesin e tyre 52-vjeçarin Hashimi me një dosje të mëparshme të pasur penale në akuzën e kryerjes së veprës penale të kontrabandës së mallrave për të cilët paguhet akcizë. Pas kësaj, policia e kryeqytetit po punon për zbulimin e ardhjes së një sasie kaq të madhe të cigareve kontrabandë në duart e një njeriu që nuk ekziston në listat e policisë dhe aq më shumë zbulimin në ndonjë rrjet të mundshëm të mirë organizuar.